Të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish. Sot në lëndën e njeriu dhe natyres do të mësojmë më shumë për tokën si burimi të mirave natyrore. Do të përshkruajmë tokën si burimi të mirave. Këtë njësi mësimore e gjeni në librin njeriu dhe natyra në faqe 43. Shikojmë tani, çfarë po shihni në këtë fotografi? Po besoj që në këtë fotografi po e vreni jetën që zhvillohet mbi tokë. Po shifni shtëpi, pemë, gjallësa, yllumt. Por po ashtu po shihni edhe ujin. Vazhdojmë. Tani do të mësojmë për funksionet e tokës. Shikojmë se si është punuar toka, janë mbjellur shumë bimë të ndryshme. Toka pra është burimi të mirave materiale me të cilat ne ushqehemi dhe zhvillohemi e jetojmë në tokë. Qëfar po shohim këtu? Këtu po shohim pemët. Po këtu? Po shohim bujkun, derisa po e korë grurin. Po këtu qëfar po shohim? Këtu janë kafshët të cilat ushqehen nga bimet e ndryshme nga bari. Pra, toka është burim për njerëz, kafsh dhe për bim. Shikojmë tani në tjetër. Këtu përshojmë disa kafsh të cilat jetojnë në pyje. Pra, toka është rezervuar habitatesh apo vend banimesh për shumë bimë dhe kafsh që zhvillohen dhe jetojnë në të. Çfarë po shohim këtu? Po shohim disa drunje, disa pemë, lisa, të cilat janë, disa janë të prera dhe disa janë ende të paprera. Pra, toka është burimi lëndëve të para, drurit, kashtës, barit e të tjerë. Çfarë po shohim këtu në këtë fotografinë tjetër? Këtu po shihet një qytet. Në këtë qytet po shihen ndërtesa të larta, shtëpi, shkolla e të tjerë. Pra, toka është themel mbi të cilin ngrihen ndërtesat, shtëpit, fabrikat e të tjerë. Po këtu çfarë po shohim? Nga kjo fotografi ne kuptojmë se toka është djep i trashëgimisë kulturore dhe historike. Ju lumt, vazhdojmë tani. Dheu është shtresa e sipërme e tokës. Ai është i butë, i përbërë nga gurë shumë të imët. Ajër, ujë, kafsh dhe bimë të vdekura. Pos dheut, në tokë ka edhe gurë, të cilët janë të fortë dhe kanë madhësi e format të ndryshme. Tani, ne do të shikojmë në këtë kavanozin që ka marron, do të shikojmë se si është ndërtuar dheu, sa shtresa i ka. Shikojmë, poshtë po shohim shtresën e parë që është shtresë gurore. Pastaj shtresa tjetër është shtresa e dheut, ku dheu është me sikur gurë të mdhenjë dhe lart i kemi shtresën e dheut me gurë të imët, me dhe të imët dhe përmbi ka barë. Përmbi barë ka lule dhe jeta që zhvillohet përmbi dhe. Pra, këto janë shtresat e dheut. Vazhdojmë tani. Në tokë rriten bimet të cilat shërbejnë si ushqim për kafshët. Shumë bimë dhe kafsh janë ushqim për njerëzit. Pas ushqimit nga toka marim edhe të mirat të tjera, të cilat i quajmë burime natyrore. Kështu pra, nga toka e marim edhe ujin, i cili na nevojitet për nevoja tona të përditshme. Marim mineralet e ndryshme si për shembul, rërën, gurët, po ashtu marim drurët, metalet e ndryshme, plastikën, gomat e të tjerë. Shikojmë tani fotografinë e parë.
Çfarë po shohim këtu? Këtu po e shohim tokën, apo dheun. Shikojmë se, si po jetoj kanë gjallesat e ndryshme në ndhe. Kënd po e shohim këtu? Po e shohim lepurin, se si ka bërë vrimat këtu dhe është futur brenda në ndhe. Po e shohim urithin, dhelprën dhe kafsh, apo gjallesat e tjera, krimbat e të tjerë të cilët jetojnë në ndhe. Vazhdojmë fotografinë e dytë të shohim. Çfarë po shohim këtu? Këtu po ashtu po shohim shumë gjallesa të cilat e kanë vendbanimin në ndhe. Këtë po e shihni ju? Gjarprin, dhelprën, urithin, zhapikun e të tjerë. Shikojmë tani. Çfarë po shohim këtu? Po e shohim natyrën. Këtu po shohim fusha dhe arat e ndryshme të cilat janë të mbjellura me bim të ndryshme. I përsëritim edhe një herë se çfarë marrim nga toka apo nga natyra. Thamë edhe më herë që e marrim drurin si lënë të parë. Marrim pemët, marrim perimet, marrim grurin apo dritrat dhe marrim mineralet tjera që i nxjerrim nga nën toka. Po pra, ne marrim gjithçka nga toka. Vazhdojmë tani, do të bëjmë një asociacion. Besoj që e keni parë ndo një herë se si zhvillohet dhe si bëhet asociacioni. Kemi 4 kolona. Kolonën e parë, kolonën A, kolonën B, kolonën C dhe kolonën D. Ne do t'i hapim një nga një fushat të kolona A dhe do të përpiqemi që së bashku ta zgjidhim dhe ta gjejmë fjalën e kolonës A. Kështu do të vazhdojmë me kolonën B, me kolonën C e tutje. Fillojmë me fushën e parë A1, të shohim se cila fjalë po fshihet atje. Dardha. Çfarë ngjyre ka dardha? Të verdhë. Çfarë shije? Të ëmbël, ju lumt. Vazhdojmë tani zgjidhjen e fushës A2. Kemi fjallën banane. Po bananja çfarë shije ka? Të ëmbël. Çfarë ngjyre ka? Të verdhë. Është e fortë apo e butë? Është e butë, ju lumt. Vazhdojmë. A3. A3 kemi fjallën ananasi. Po ananasi, çfarë shije ka ananasi? Ka shijen të ëmbël dhe pak të thartë, bukur. Po a thua për këto tri fjalla, po këta tri emra, cila mund tjetë zgjidhja po fjalla që i përshtatet për të trija? Qka është dardha, banania dhe ananasi? Zgjidhja e kolonës A është pemë, ju lumt, po besoj që e qëlluat. Vazhdojmë me kolonën e dytë. B1, domatja. Po domatja qëfar ngjyre ka? Të kuqe. Qëfar forme? Të rumbullakët, ju lumt. Vazhdojmë. E hapim B2, speci. Speci qëfar ngjyre ka? Të verdh apo të kuqe, bukur. Vazhdojmë me fushën B3. Trangulli. Po trangulli, a është i shëndetshëm? Po pra, trangulli është shumë i shëndetshëm. A thua për këto të tri fjalë, cila është fjala që i përfshin të trija dhe që i themi me një fjalë për domaten, specin dhe trangullin? Zgjidhja e kolonës B është perime, po besoj që e qëlluat. Vazhdojmë me kolonën C. C1. Pas C1 fshihet fjala banes. Po banesat a janë të larta? Po pra, vazhdojmë. Shtëpi. Shtëpit janë me format të ndryshme dhe me madhësi të ndryshme.
Vazhdojmë C3. Fabrikë. Në fabrikë përpunohen dhe prodhohen shumë produkte që ne kemi në shtëpitë tona. Çka më thon? A më thoni tani se çka mund të jetë? Cila fjalë mund të jetë si zgjidhje e kolonës C? Për fjalën banesë, shtëpi dhe fabrikë. A thua cila është fjala e përshtatshme? Është themel. Pra, për banesën duhet të ndërtohen themelet, edhe për shtëpinë, edhe për fabrikën. Po besoj që ja qelluat. Tani do të vazhdojmë me kolonën D. Do të hapim D1. Është fjala Luan. Hapim D2. Është fjala Qeni. Në D3 kemi fjalën Macja. A më thoni tani se zgjidhja e kolonës D cila mund të jetë, cila fjalë mund të jetë? E hapim, po besoj që nuk e keni vështirë për ta gjetur. Është fjala Kafshë. Po tani, për zgjidhjen e kolonës A e kemi Pem, zgjidhja e kolonës B është Perime, zgjidhja e kolonës C është Themel dhe Kafsh. A më thoni se cila mund të jetë zgjidhja përfundimtare për këto 4 kolona? E që është e përbashkët me këto 4 zgjidhje që i pata më herët? Mundoni. Pra, zgjidhja përfundimtare për këto 4 kolonat është Toka ose Dheu, po besoj që ja qelluat. Tani do të kalojmë të shikojmë një video. Çfarë po shohim këtu? Këtu po e shohim një fshat, po e shohim fushën e gjelbruar, po e shohim lumin këtu, kodrën, shtëpitë, po e shohim edhe lulediellin që është mbjellur. Të shohim se çfarë do të kuptojmë nga kjo video. Një ditë, dy njerëzit e këti fshati po diskutonin se si mund të jetojmë në këtë periudhë të papunësisë. Pas pak, në këtë fshat, në këtë vend, filloi të ndërtohej një fabrikë. Fabrika filloi punën. Pronari i fabrikës ofroi shumë punë për njerëzit e fshatit. Të dy njerëzit dhe njerëzit e tjerë vrapuan që të fillonin të punonin në fabrikën e re. Fabrika e re u hap dhe filloi punën më një herë. Por kjo fabrikë filloi të bënte shumë tym. Lumi filloi të ndotej nga ujrat e zeza. I tërë fshati u mbulua me tym, edhe shtëpitë brenda. Të gjitha bimët u thonë nga uji i ndotur. Çfarë bën njerëzit e këtij fshati? Ata shkuan e poan se në lumë të gjithë peshqit kishin ngordhur. Të gjithë së bashku shkuan tek fabrika dhe ndalën punën e kësaj fabrike. U afruan të gjithë fshatarët që të ankoheshin tek pronari i kësaj fabrike. Pronari doli jashtë me punëtorët e tij. Filluan të bisedonin me vete. Të dy i kishin të drejtat e tyre. Pronari dëshironte që fabrika të punonte më shumë, kurse njerëzit e fshatit ankoheshin sepse fshati i tyre është prishur. Tani, të dyja palët do të bënin një marrëveshje. Fabrikës do t'i vendoseshin filtra tek ogjaku dhe filtra poshtë tek gypi i ujrave të zeza. Pra, të gjithë u pajtuan, edhe punëtorët u pajtuan, por u pajtuan edhe fshatarët. Fshati vazhdoi të mbetet i njëjtë sikur ka qenë më herët. E pat këtë video, a ju pëlqeu? Po besoj që po. Cili ishte mesazhi i kësaj videoje? Që, po pra, mesazhi i kësaj videoje është që
që fabrikat duhet të vazhdojnë punën e tyre, por duhet të vendosen filtra në ogjak, si dhe filtra tek gypi i ujrave të zeza. Detyrë shtëpie. Për detyrë shtëpie, do të keni për ta plotësuar faqen 29 në fletore pune. Por, përveç kësaj, ju do të bëni edhe punë praktike në shtëpitë e juaja. Ju duhet të merrni një gotë plastike, atë gotë plastike duhet të mbushni me dhe, duhet të mbushni me dhe, dhe t'i merrni edhe dy kokra fasule. Ju, këto kokrat e fasules, do t'i vendosni brenda në këtë gotën që është mbushur me dhe, do t'i futni brenda, po, t'i mbuloni prap me dhe, kështu, t'i mbuloni prap dhe t'i ujitni me uj. Nga kjo punë praktike, ju do të kuptoni se cilat janë të mirat materiale që i marim nga toka. Pra, nëse ne i mbjellim një kokër fasule, ne do të marim shumë fasule nga ajo. Ju pra duhet të përcjellni se si po rritet kjo bim. Nëse ju jetoni në banesa dhe nuk mund të bëni këtë punë praktike sepse nuk keni dhe, atëherë, ju mund të merrni një gotë apo një kavanoz të vendosni brenda pambuk dhe në fund të pambukut vendosni dy kokra fasule. I ujitni ato çdo ditë dhe i lini në një vend ku ka dritë të mjaftueshme. Miru pafshim herave të tjera.